Është e çuditshme shprehja të cilën e përdorin disa njerëz të cilët thojnë natyra na ka krijuar. Madje disa shkojnë më ekstrem, thojnë natyra mendon për neve. Natyra si ka mundësi të na krijojë. Natyra nuk ka deturi, natyra nuk ka fuqi, natyra nuk ka urtësi. Natyra është dheu dhe uji. Si mund të krijojë diçka inorganike me kriju diçka organike? Natyra është dhe është inorganik. S'mundet me kriju gjëra organike siç është bari, siç janë drujt, siç janë insektet, siç janë shpesht, siç janë kafshë, mos flasim për njerëz. Prandaj natyra nuk krijon asgjë. Natyra është e verbër, natyra është e shurdhër, natyra nuk është Zot, natyra nuk din të bëjë asgjë. Ai i cili na ka kriju është Zoti. Kurse natyra është vepra e tij. Është turp prej Zotit me përdor këtë shprehje. Si më thon, vepra e Zotit na ka kriju. Sikur dikush që prodhon makina automjete, do thon aja fabriku prodhu vetvetiu dhe pas aja fabrik vetvetiu i ka prodhu automjete. Kështu është ata që thonë natyra na ka kriju neve. Nuk na ka kriju. Se Zoti ka kriju natyrën, edhe na ka kriju neve, e gjithë sistemin e riciklimit natyral e ka kriju Krijuesi. Prandaj ktheni Zotit, lëni këto pallavra, lëni këto pralla darwinistave. Krijuesi është një, atë do ta adhurojmë.